Në Ulqin po qëndron klubi I futbollit KF Deciq, të cilit futbollistët e tyre po përgatiten për sinorën e së vjetshëm në terrenin sportiv Çaushevic. Ne patëm mundësi të intervistojmë drejtorin sportiv të KF Deciq, zotri Mark Camaj, si dhe futbollistin talentin nga Ulqini, Angelo Rudaj. Në fillim të kampionatit ju kanë marrë si një befasi në ligë, tani ju shohin si pretendent. Si mendoni ju, si arriti deri këtu? Po normalisht, anë kënë me në marë si avisaudera, si me thanë, se këna një prej ligës dytë në parën, dhe këna punu në këtë drejtim, mënoj se nuk këna ardhe e këtu në këtë gjendje që jimë, në vend dytë të ligës parë të kampionatit Malizi, po besoj se këna meritat, dhe pra po thomë këna punu në këtë drejtim. Si mënoni për të ardhmen, cilët janë synimet e juja? Për të ardhme mënojmë me e ba një klub serios, një klub stabil, që të mesim ligë të partë Malitëzi, në qovë se na mundësohet, na ne për shansi me ba një qka ma shumë, me siguri se kena me provole, po pse edhe jo të dalim në Evropë. Po ashtu klubin e ka vizituar selektori Malitëzi, Miodra Kradulovic, ku ka biseduar me përfaqësuesit e KF Deciq për përgatitjet dhe vazhdimin e sezonit në Telekom 1, si dhe për formën e kandidatve për përzgjedhjen e lojtarve për të luajtur në drejtsinë e Malitëzi. Si punini, tërë si kene arë në qytetin e juj? Po mund them se personalisht një mirë, dhe kur jam bashkan gjithë Deciqit njësoj kene arë në Ulqin, ashtu që jemi mësuar të jemi këtu dhe të ushtrojmë në këta fushat ku I mbanë zotëria Mishë Qajushe që janë një kondicionë shumë të mira, më të thëmë sidomos kur është dimni, ashtu që jemi të lumëtë dhe shfarë të thëmë, gjithë ka është në regullë të një për të një. Ne jemi të ju përsel, ku I keni ndeshe të juja, gjithë kjo merit dhe gjithë kjo përparim nuk është me koti, sa jeni familiarizua dhe a keni me mujtë me mojtë një këtë tempo si një të mojtë dhe tash? Po, natë rrugë jemi të shkuar, si që mund të shihmi, jemi dhe tuk e ushtruar në mënyrë të fort me trenerin tonë, me stafin. Klubi si klub është shumë stabil, gjithë ka është në regullë dhe shpresoj në lojtarët mund të arrim qëllimin e klubit, ajo është që të jemi sa më afër pozicioneve nëllët në vendin 2, 3, 4, si që dim, po të ishtë nështë shumë lekë dhe ajo është një mision I pa mujtur. Por 2, 3 dhe 4 të vesh shpresoj që të jetë një qëllim joni që do të arrim, shpresoj që do të arrim. Me 4 shkurt jeni në gjysë finale të të malit zi, a jeni të përgatitur dhe si do e keni këndeshe? Po, gjysë në finale a malit zi është me vonë dhe shpresoj që do të kemi edhe një shansë edhe aty, sepse janë 4 ekipe, janë 3 ndeshe një pyti dhe shpresoj që do të bëjmë gjysë ka që të arrim edhe në atë aspekt maksimumit tonë. A kene një përusi për tritë e qytetit tonë? Tritë e qytetit tonë, shpresoj se vështë të jenë dashëru me sportin, të ushtrojnë, edhe vështë të ushtrojnë, gjithka tjetër do të vinë. Ashtu që vështë dashëria për futbol, të tjerat janë atë. KF Deciq pritet të ketë edhe një stadium të ri, I cili përmbush standardet e FIFA-s.